Time will tell. Jeta rrugës, vitet e burgut, 12 vjet rrëfu nga muret. Kush e ka bë këngën? Arsye që Gucci po ruhet. Po Gucci, a ke bë këngë? 2 years on my block when I come out. Bad results, I'ma crash out. Fakte, ktheje djali. Jeta rrugës, vitet e burgut, 12 vjet rrëfu nga Nga muret. muret. Ti po futet, arsye që Aty Gucci është po Gucci po ruhet. ruhet. 2 years on my block when I come out. Bad results, I'ma crash out. Scream man's face. Tap Se e ka bërë super rapët zion anglisht atë e Gucci Mane. E parë jetën time që kam qenë studio. Pa ndim, vetëm kisha Respect Stay Busy, Respect Hekri edhe MG. Pa lese, edhe Gentinio, Gentinio Edhe ka dhe njerë në muret e telefon, larta. sot nga telefoni dhe në 5 Po mëngjesi. zio, kuptoje qa thot, ktheje edhe i herë se Kuptoje ke bërë qik, burgët zio. Zio, kuptoje kuptoj mirë. pa. With the sound of a bell. Only time will tell. Dëgjoj. Jeta rrugës, vitet e burgut. Dëgjoje zio ma. Ta lëshojmë se se kam gjune. Dëgjoje, wej. Every day you charge my Dëgjoje fillimin. Every day I'm Ah. charging. Si sa bukur Ma arrestuar zio, i ngjizova fshera si në arrest. Yeah, you trying to take the piss, bro. Kush e? You, bro. Po që nga dreqki unë borri po dëgjoj re. Qa tipi? Caution Room 1, Charing Cross Police Station. Po re zio, se po e vë për ty o vlla, që na. Ha? Day you charge my case, my face is beige, I put me in Po jail. ngrije. With the sound of Ktheje. Ktheje. Pra, apo ta është me mua, apo po e ke Po, ta se seriozisht? këtu ta mësoj, ktheje. Pra, i take the piss. Po qa tipi ky, që nga Për interes. zotin e mësoj tekstin. Po e ke zio, dëgjoj vlla, se më djalë mirë se ty këtu nuk ka. E tha, pasha zotin e madh. Is he taking the piss, fam? Pa po ta është me mua, Po, apo e tha. E tha, pasha zotin që është një e tha. Okej. Ti e di që s'bëj bej pa lidhje vlla. No, ty edhe Ziki besoj. Zio është nivel tjetër, është king o TikTok, nuk është për muzikën, po Jo, hajde. jo. tell. Jeta rrugës, vitet e burgut, 12 vjet rrëfu nga muret. Rrëfu nga muret. Futet, arsye që Gucci po Arsye të ruhet. Gucci po ruhet. 2 years on my block when I come out. Bad results, I'ma crash out. Scream man's face. Tap Don't you understand the English? Ne bro. No, do you understand the English, Krevi? A e kupton pjesën anglisht? Po e ta që edhe i këngë tjetër. E o çuna, ta që edhe i këngë. 2 vjet në biruc, kur të dal jashtë, momentin që dal, dy bateri në çarape, edhe ta tregoj videon e dy baterisë në çarape, prit. Do më bllokojnë live-in prapë, po hajde. Ishte nga pas ka qenë, po t'ishte shqip kjo Gucci do ishte më e thellë. Dale ta tregoj dy bateri në çarape. Se vonë. Po prapë.